Falita. Një ndërhyrje, Po. Kisha unë që kemi nashkolluar dy element në Ne? vend diskutimin, po dy Po. element shumë të rëndësishëm, që është qasja që do ketë faktori ndërkombëtar, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse drejtori Patjetër për listën, ë? i policisë së shtetit do ketë një bashkëpunim të ngushtë me Partnerë, le partnerët të themi, po. ndërkombëtar dhe një raport që unë besoj shërbimi informativ shtetëror do t'i referoj Komisionit për zgjedhjes sa i takon pasërtisë së figurës së kandidatëve që pretendojnë për të marrë të Po pozicion. figurat do, përveç strukturës shikuta, do kalonin edhe tek spaku? Pra dëgjova diku që mund të kishin ato një pasërti figure që do të merrni një lloj dëftese e kaluese nga spaku? Pikërisht këtu më qëndron. Ah, okay. Po, sepse këtu do të jetë pikpyetja e madhe. Ta mbaroj. Jo, je në rregull. Do të thonë, SBA-t që këtu shefi shtabit, drejtori i policisë, ministri i brendshëm, ministri i mbrojtjes janë domen i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe pa u koordinuar me ta zorse. Nuk po them që do diktohet, po besoj që opinioni do jetë shumë i rëndësishëm. Po, do ketë një reagim në presidentin e ambasadës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Tiranë, por koordinuar gjithnjë me shërbimin informativ që ka një raport shumë të ngushtë. Për të shtuar këtu dhe për të dhënë idenë asaj që kërkon Edi Rama, sepse ne duhet ta mendojmë në kokën e Edi Ramës se çfarë kërkon ai nga drejtori i përgjithshëm i policisë. Mund ta kuptojmë duke menduar çfarë nuk do ai. Ai nuk do për shembull që të ketë një koordinim shumë të mirë midis drejtorit të përgjithshëm të policisë dhe kryetarit të spakut. Pra siç e kishte, nuk e do. Nuk e do sepse çfarë nuk i leverdis në këtë rast? Po politikisht nuk i leverdis shumë gjëra, dhe unë mendoj që të gjitha lëvizjet që bëhen edhe të drejtorëve të policisë, edhe të ministrave, është sapo ata zënë vend dhe krijojnë një farë kredibiliteti tek partneret për të ndarë informacione, për të krijuar një ura besimi dhe tjerë tjerë, këto njerëz në pikat kyçe lëvizen sepse duhet ndryshuar. Po pse ke këtë përshtypje, Lita, se ne kemi diskutuar këtu që ishte vetë zoti Dumani që tha që ne nuk çem dot informacion tek policia sepse na i dekonspirojnë operacionet dhe për këtë do të jasim në këto minuta. Po kur e thërrisnin zotin Rumbullaku në SPAK për të dhënë informacione, për ta ndarë, ne nuk kuptonim më asgjë se çfarë po ndodhte realisht. Dhe ky tregonte që kishte një ur besimi shumë të lartë në SPAK. Sepse nuk e shiste informacione, nuk e dekonspironte, do më thonë, qëfar kërkonte spaku nga drejtori i përgjithshëm i policisë? Kërkonte që njerëzit që ata mendonin se ishin të implikuar me krimin organizuar, të mos merrnin pjesë në operacione. Pra, do më thonë, kur ata goditën 6 grupet kriminale nga Shijaku në Fushkruj, në Lezhë, në Shkodër, një pjesë e këtyre drejtuesve apo të nivelit të mesëm nuk morën pjesë në operacione. Ishte vendimarrja e drejtorit të përgjithshëm, i cili bën planin operacional dhe firmos ministri etj. Etj. Fillon procedura e ekzekutimit, pra duhet të ketë urbesimi. Unë mendoj që këtu është pikpyetja. A do jetë drejtori i ri në sinkron me punën e spakut, apo do jetë një entitet i veçantë që i bindet kryeministrit dhe si them, e demotivon edhe hetimet dhe të tjerë. Që tjetë një drejtor më shumë, le temi në gjithë vazhën e zotit Rama. Pastaj, si që thotë, do që është okej. Ata do meret një mendim nga ambasada amerikane, nga shërbimi informativ, po ata janë mendime, sepse fundja është kryeministri që vendos firmën. Po, për gjithë e si ne do të ashohim, nëse do ketë një loj kontestimi, do të nga tregoj diçka për marrëdhënien që do të ketë zotit Rama në fakt me drejtuesin e ri të policisë shtetit.